Ky emision mundsohet nga Këshilli i Bashkësisë Islame Prishtinë. Assalamu alaikum, paqja dhe mëshira e Zotit qofë mbi ju. Po takohemi përsëri në programet tona për nder të muajit të begat të Ramazanit. Freskin që na jep ky muaj nuk mund ta shijojmë në asnjë muaj tjetër. Dhe shpresojmë që përmes temave që po i shtjellojmë së bashku po përfitojmë të gjithë. Tema e sotme është përdorimi i rrjeteve sociale për edukim dhe avancim e jo për degenerim. Që nga paraqitja e tyre në fillim të këtij shekulli, të rrjetet sociale kanë sjellë një revolucion në fushën e komunikimit. Rrjetet sociale ndryshojnë për nga funksionet, platformat dhe audiencat. Ato të gjithë përbëjnë hapësirën digitale në të cilin njerëzit, kompanit, organizatat e ndryshme bashkohen dhe bashkëveprojnë. Mirë po përkundër të gjithave, rrjetet sociale kanë avantazhet dhe dezavantazhet e veta. E për të na folur më shumë rreth kësaj teme, e kemi nderin që e kemi tëftuar mualimen Meriem Këçiku. Mirë se keni ardhur, nderuar. Faleminderit, Mr. Gjeng. A mund të na flisni më shumë rreth ndikimit të rrjeteve sociale në shoqërinë tonë? Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa salatu wa salamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Falenderimet i takojnë Allahut të gjithësisë, krijuesit të botrave, përshëndetjet tona shkojnë për të dërguarin tonë të dashur, familjen e tij, shokët e tij dhe të gjithë ata që e pasojnë atë deri në ditën e gjykimit. Ne sot jetojmë në një kohë të zhvillimit marramendës të teknologjisë dhe përdorimit shumë të madh të rrjeteve sociale. Këto rrjete sociale kanë arritë me bundikim të thellë në shoqërinë tonë, në gjitha fushat e jetës, duke filluar që nga aspekti psikologjik, aspekti social, në aspektin edukativ, kulturor, ekonomik, politik, e shumë e shumë aspektet e tjera. Zhvillimi dhe përdorimi i këtyre rrjeteve sociale ka bërë që të ndryshoj shumë mënyra se si njerëzit komunikojnë, mënyra se si i shprehin mendimet tona, i formojnë opinionet, se si i ndajmë informatat, mënyra se si i adresojnë problemet tona të ndryshme shoqërore. Ato shërbejnë si mjat i rëndësishëm i ndërgjegjësimit, i vetëdijesimit, i kampanjave të ndryshme që zhvillohen sot përmes rrjeteve sociale. Këto zhvillime kanë bërë që të kenë edhe dobi, edhe mirësi, edhe mundësi të shumta në shumë aspekte që ne janë dhënë kuën tonë. Mirë po një të nko kanë sjellë me vete edhe problematika edhe shqetësime të ndryshme, duke fillu nga shqetësimi privatësisë në këto rrjete, nga siguria në përdorimin e këtyre rrjeteve, nga ndikimi që kanë pas në shëndetin mendor dhe emocional të përdoruesve të këtyre rrjeteve. Prandaj mund të themi se këto zhvillime teknologjike dhe ky përdorim i madh i rrjeteve sociale është kthyer në një sfidë bashkohore, me të cilën sfidë ballafaqohen të gjitha moshat, duke filluar prej fëmijëve, të rriturit, madje edhe të moshuarit ballafaquhen me sfidën e përdorimit të rrjeteve sociale. Janë bërë shumë hulumtime dhe studime sa i përket ndikimit që kanë pasur rrjetet sociale në shoqërinë tonë, edhe shumë hulumtues në shumë aspekte, si sociolog ose psikolog, kanë ftuar që të bëhet përdorimi i limituar i këtyre rrjeteve sociale për shkak të edhe disa ndikimeve negative që i kanë, sidomos te fëmijët. Shoqata e teknologjisë informacionit edhe komunikimit e Kosovës ka bërë një hulumtim në vitin 2013, ku dikun 72.000 fëmijë deri në moshën 16 vjeçare kanë qenë përdorues të internetit në Kosovë, që është një shifër marramendse e çasjes së fëmijëve në internet, ku dihet që në Kosovë nuk ka ndonjë cenzurë ose ndonjë limitim të çasjes në internet ose në përmbajtjen të ndryshme që servohen në këto rrjete sociale. Prandaj mund të themi që kjo është me vërtet një sfidë që ballafaqohemi ne në kohën tonë moderne. Përfshirja e internetit në Kosovë është një përfshirje mjaft e madhe, që sipas kësaj shoqate është dikun 76% në territorin e Kosovës është përfshirja e internetit, që është një përqindje shumë e ngjashme me përqindjen e përfshirjes në internet të shteteve më zhvilluara të Evropës.
Prandaj, mendoj që nga gjithë ky zhvillim i teknologjisë dhe gjithë ky përdorim i rrjeteve sociale, jemi ndikuar edhe ne si shoqëri muslimane. Trajtimi këtyre temave, si trajtimi i rrjeteve sociale, temës për trajtimin e përdorimin e rrjeteve sociale nga ne si muslimane është një temë që duhet trajtuar në mënyrë të mirëfillt, edhe në mënyrë serioze, edhe nga ne si musliman. E dim se dobit e zhvillimit të teknologjisë dhe rrjeteve sociale janë të shumta. Mirë po, i ka edhe ato anët e dëmshme dhe negative që mundet me i përmbajt. Cëlat janë ato anët negative dhe të dëmshme? Po, pa dyshim që së bashku me mundësit dhe të mirat e dobit që i ka sjell zhvillimi teknologjisë dhe përdorimi të rrjeteve sociale, në vete kanë sjellë edhe disa dukuri ose ndikime negative, mirë po kjo e gjitha varet nga mënyra se si ne i përdorim këto rrjete sociale. Mënyra se si ne i përdorim rrjetet sociale e definon ndikimin negativ ose pozitiv të atyre në shoqëri ose në veten tonë. Prandaj rrjetet sociale në përgjithësi nuk mund të shikohen vetëm si negative ose vetëm si pozitive, gjithçka varet nga mënyra se si ne i përdorim. Mundësit e mëdha që i dhojnë ato dhe lehtësimin e madh në komunikim dhe njëtë përgjësi që nga kanë bo zhvillimi i teknologjisë dhe i këtyre rrjeteve sociale, pa dyshim që është një begati edhe mirësi që nga ka mundësu Zoti me lehtësu jetën për mes tyre. Mirë po përdorimi i tepërt edhe njërë jo adekuat dhe i çdo gjëje sjell dëmet e veta. Kjo vlen për gjithçka në jetë, edhe ushqimin më të shëndetshëm nëse konsumojmë në mënyrë tepërt, shkakton dëme në organizëm, edhe mjetin më të dobishëm, jetën e njeriut nëse nuk përdoret në mënyrën adekuate, edhe në bazë të rregullave të përdorimit të atij mjeti, rrezikojmë të dëmtojmë atë mjet veten ose edhe shoqërinë me atë përdorim. Si shembull mund të marrim veturën, është një prej mjeteve që ka lesu më shumë të jetën e njeriut, është prej arritjeve më të mëdha të njeriut, mirë po e dim që një numër i madh i njerëzve vdesin në aksidente të trafikut. A mund të themi që vetura është një mjet i dëmshëm edhe që duhet menjanohet përdorimi i tij? Padyshim që jo, e njëjta vlen edhe për rrjetet sociale. Ne duhet kemi kujdes gjatë përdorimit të rrjeteve sociale, të përdoren në bazë të rregullave etikës njerëzore dhe islame, duhet të përdoren në mënyrë të kontrolluar. Njeriu gjatë tërë jetës së tij, gjatë çdo veprimi duhet të ketë vetë kontroll, e një ta vlen edhe gjatë përdorimit të rrjeteve sociale. Ne si musliman, si njerëz në përgjithësi, duhet kemi parasysh që këto rrjete sociale nuk janë diçka lojë ose hajgarë ose diçka që nuk duhet merren seriozisht. Ato tashmë janë në ato rrjete sociale zhvillohet një jetë paralele, virtuale me jetën fizike. Prandaj ne si musliman për gjithçka që bojmë gjatë përdorimit të këtyre rrjeteve sociale do t'japim llogari para Allahut xhaleshanuhu. Prandaj duhet kemi shumë kujdes gjatë përdorimit të tyre. Kuptohet kjo vjen me vedisim, duhet vazhdimisht njëri të arrijë vedijen asaj që bën gjatë përdorimit të këtyre rrjeteve sociale. Me do e mos prej zhvillimit të teknologjisë dhe rrjeteve sociale jemi të ndikuar edhe ne si shoqëri muslimane. Shohim shumë musliman që i përdorin këto rrjete në përgjithësi. Cila është mënyra më e mirë që muslimanët mund miu kyç këtyre rrjeteve sociale? Po, e cakë më dhe më larë që zhvillimi i teknologjisë dhe këtyre rrjeteve sociale ka sjellë shumë lehtësim në fushat ndryshme të jetës. Një prej më të rëndësishmeve është lehtësimi që ka sjellë në marrjen e dijes, në avancim, në arsimim dhe edukim të njerëzit. Prandaj ne si musliman, përveç që jemi të obliguar të shfrytëzojmë këto mundësi për të marrë më shumë dije, por kemi edhe përgjegjësi për shfrytëzimin e tyre. Prandaj duhet të mundohemi që vazhdimisht jemi, edhe ashtu si musliman, jemi të obliguar të jemi vazhdimisht në kërkim të dijes. Nëse flasim për vlerën e dijes në islam, ajo është një temë në vete, e dim se fjala e parë që ka zbrit pejgamberit alayhi salam ka qenë fjala ikra, mëso, lexo, mëso, studio. Do të thonë ne si musliman jemi të obliguar që vazhdimisht jemi në kërkim të dijes. Një njeri që është i ditur, një njeri që e një fenë e ti, e një zotin e ti, një njeri që e një cilësit Allah Gjeleshanu, i shtohet më shumë dashuria ndaj zotin, dashuria ndaj fesë e ti, e ajo dashuri pastaj pasohet me ibadete, me veprat mira e me largim nga keqja.
Prandaj, dija edhe përëndësin e dijes flitet vazhdimisht në islam, edhe është një temë që është e pa diskutushme që duhet gjithqysh në gjithë musliman të jetë vazhdimisht në kërkim të dijes. Allah Gjeleshanu ka thënë në Kur'an, innama jahshallahe min ibadihi l'ulema, më të vërtet i friksohen Allahut, robërit e ti të ditur, robërit e ti dietar. Dhe më thonë njëri ju sa më shumë që ka dije, sa më shumë që arrin me dituri, aq më shumë e ka dru Allahun, aq më shumë e ka frikë Allahun, edhe kjo e bën që t'ingritet më shumë imani. Prandaj ne jemi të obliguar që këto rrjete sociale t'i shfrytëzojmë në marrjen e dijes, në ngritjen e vetdijes tonë, në ngritjen e imanit tonë. Si që thash edhe ma herët, kjo përveç që është obligim, është edhe përgjegjësia e jona. Mos harrojmë se për këtë mundësi që na ka mundësu Allahu me shiju edhe me përjetu në këtë kohën tonë, kemi më dhonë edhe përgjegjësi. E dim se Allahu Gjeleshanu nuk e ngarkon asë një njeri ma shumë sa që ka mundësi. Allahu Gjeleshanu nuk e dënon asë një njeri për mos dijen e ti ose për pamundësin me arrit diqka. Kështu që sot për gabimet edhe lëshimet tona që i bojmë njëtë në përgjithësi, nuk do të kemi mundësi të arsujetohemi për mëzdijen tonë, nuk do të kemi mundësi t'i drejtohemi Zotit me na falë se nuk kemi ditë, përshkak se mundësia për të mësu është më madhe se asë një artë tjetër, përshkak se mundësia për të hulumtu, për të kërku dijen është më madhe se asë një artë, me vetëm një klikim mund të qasemi në ligjerata të shumëta, në shkrimet të shumëta, në studimet të shumëta, ma dje edhe në libra elektronike. Tjetra që na është mundësu edhe komunikimi me hoxhëllar, me teolog, me profesor, me njerëz adekuat për çështjet caktuame është më i madh se asnjëherë tjetër. Prandaj është shumë i frikshëm fakti që nuk do të kemi mundësi të arsyetohemi për mosdijen tonë. Për shkak se me gjithë këtë zhvillim të teknologjisë dhe përdorim të rrjeteve sociale, mosdija jonë vjen gjithmonë nga mos interesimi jonë e asnjëherë nga pamundësia për të mësu ose pamundësia për arritë dhe për të hulumtu një çështje të caktuar. Tjetra që duhet kemi kujdes gjatë përdorimit të rrjeteve sociale dhe që duhet munduemi ne si besimtar edhe kemi përgjegjësi është shpërndarja edhe thirrja në rrugën e Allahut Xhelashanu, që është mundësi e secilit, po është edhe përgjegjësi e secilit, pa marrë parasysh profesionin ose moshën. Gjatë përdorimit të këtyre rrjeteve sociale, përveç kërkimit dijes edhe përveç këshillave të mira që i marrin në këto rrjete sociale, duhet mundohemi që t'i shpërndajmë sa më shumë, duhet mundohemi që secilit të kryejë përgjegjësinë e tij në thirrje në islam gjatë përdorimit të këtyre rrjeteve sociale. E dinë se këto rrjete janë të mbushura me përmbajtje të ndryshme, degeneruese, thirrës të devijuar që çdo ditë na servohen gjatë përdorimit të këtyre rrjeteve sociale, prandaj është përgjegjësia jona që krahas këtyre thirrjeve për devijim, për degenerim, të jemi ne ata që bëjmë thirrje për të vërtetën, bëjmë thirrje në rrugën e Zotit, sepse rruga e Zotit edhe feja është e vetmja zgjidhje e njeriu, është e vetmi derë që njeriu ka me gjetë qetësinë dhe është i vetmi vend që njeriu ka me mujtë me gjetë lumturinë. Prandaj është përgjegjësia jona, është përgjegjësia së cilët që të munduemi deri në fund me gjitha mundësit tona që të shfrytëzojmë këto për thirrjen rrugën e Allahut për davet, e të mos u alem këto ato këto thirrseve të degeneruar e të devijuar. Tjetër që duhet kemi kujdes gjatë përdorimit të rrjeteve sociale është që mundësi e mirë për të marrë dije, është mundësi e mirë për të shpërndarë dije, është mundësi e mirë për të bërë thirrje në rrugën e vërtetë, mirë po në njëjtën kohë nuk duhet të lejojmë të na zëvendësojnë neve ato tubimet e dijes fizike, të na zëvendësojnë neve lidhjet tona farefisnore, se e dim që bereqeti edhe shpërblimi i tubimeve dijes në xhami me besimtar, në vizita e farefisit, majtja e lidhjeve farefisnore, është shpërblim që nuk mund zëvendësohet me përdorimin me rrjeteve sociale, prandaj duhet mundohemi që këto zhvillime të reja të mos na privojnë me prej shpërblimit dhe prej bereqetit që e sjellin tubimi fizik i dijes me besimtarën, ose më na largu neve prej ringjalljes së xhamive, ose më na largu neve fizikisht, e që e dim që sipas shumë studimeve dhe hulumtimeve që është bo për ndikimin e rrjeteve sociale, njëna prej tyre është që njerëzit kanë fillu me bo ma asocial, dhe më thonë kanë fillu me u largu nga njëri tjetri fizikisht.
prandaj duhet kemi shumë kujdes, është një sfidë me të vërtetë edhe për neve si besimtar. E pse këtë rëndësinë e marrjes së dijes dhe përhapjes së saj në rrjetet sociale? Mirë po e dim se rrjetet sociale shpeshherë lojnë hapësirën për marrjen e lajmeve të vërteta dhe të pavërteta në çështje të ndryshme. Si duhet i qasemi na që mos të jemi prej e këtyre lajmeve të pavërteta? Që shpeshherë din me ndiku shumë edhe negativisht tek një njeri. Po, është shumë e vërtet që një prej sfidave të përdorimit të rrjeteve sociale është që japët mundësia dhe njerëzve jo adekuat me jap mendimet e tyne ose me tregu opinionet e tyne, e që gjo që vështirësën mas në e dalimin e informatave të sakta dhe të pasakta ose një lajmë të vërtet ose të pavërtet. Prandaj, ne si musliman jemi të obliguar që çdo lajmë që e marim me vërtetu saktësinë e ti, mënyra më e mirë që t'i largohemi kësaj më dyshje është që të marim informata pri burimeve të sigurta, të mundohemi që ato burime që i marim t'i hulumtojmë, të shqyrtojmë më shumë mundësin e tyre. Një tjetër mundësi që na jepin rrjetet sociale është edhe komunikimi me xhollaçe e thash më herët, me njerëz adekuat të fushave të ndryshme, me dietar, me njerëz që i posedojnë ato dituri, dhe nëse kemi ndonjë mbështetje sa i përket disa çështjeve, kemi mundësinë me u konsultu. Mirpas njëherë nuk na arsyetohet marrja informatave të gabume për shkak se ne jemi të obliguar me vërtetu saktësinë e tyre. Allahu xhaleshanuhu në Kur'an ka thënë o ju besimtar, nëse vjen ndonjë njeri i pandashëm me ndonjë lajm, vërtetojeni atë e mos i bëni dëm dikujt tjetër pa dashje e pastaj të bendoheni për atë që keni bërë. Kjo vlen edhe për gjatë përdorimit të rrjeteve sociale. Do të thonë nëse dëgjojmë diçka për dikën, nuk e kemi vërtetuar dhe me atë informat veprojmë ose ofendojmë ose lëndojmë dikën, do të pendohemi pastaj mirë, po nuk do të arsyetohemi që nuk kam pas mundësi me vërtetu atë lajm. Ne si besimtar jemi të obliguar me vërtetu saktësinë çdo informate që e marrim, që në bazë të rrjeteve sociale kemi shumë të lehtë edhe vërtetimin edhe hulumtimin e një çështje të caktuar. Çka duhet të ketë parasysh një musliman gjatë përdorimit të rrjeteve sociale? Një musliman gjatë përdorimit të rrjeteve sociale duhet të ketë parasysh disa pika që ajo që është më kryesore është koha që e kalojmë në këto rrjete sociale. Si që e thamë edhe ma herë, këto rrjete duhet të përdoren për kërkim dijes, për shpërndarje të dijes, për thirrje në Zotin, në rrugën e Zotit. Mirë po, çfarë përdoret jashtë këtyre, koha që ka lënë ato është kohë e kotë, është kohë që ka lënë, është kohë e humbur. E dim që vlera e kohës në islam është temë në vete edhe kjo. Koha është prej bekative më të mëdha që i ka dhënë Zoti njeriu. Njeriu kur ka kohë e ka mundësinë edhe me u pendu, mundësinë me bodi diçka më shumë për Zotin, mundësinë me bë më shumë ibadet. Nëse neve na merret çajo kohë, nuk e dim kur ka me kon vdekja jon, Allah na mundsoft me vdek në mënyrën më të mirë të mundshme, edhe Allah na mundsoft me pas kohë me u pendu për gabimet që kemi bë, me pas kohë me kërku falje për gabimet që kemi bë. Mirë po, ne duhet gjatë përdorimit, gjatë shfrytëzimit kohës duhet jemi shumë të kujdesshëm që të mos e kalojmë kohën në punë të kota. E dim, Allah xhaleshanuhu në Kur'an është lut pasha kohën, është betu pasha kohën. Pasha kohën, çdo njeri është në humbje përveç atyre që besojnë, bëjnë punë të mira dhe i thrasin njerëzit në të vërtetën edhe në durim. Prandaj, njëri ju duhet mundohet që të shfrytëzoj kohën në mënyrën më të mirë të mundshme. Ibn Kajimi ka thënë që humbja e kohës është më e rëndë se vdekja. Edhe me të vërtetë është më e rëndë se vdekja, për shkak se vdekja nëse e ndon njeriu prej jetës, koha e ndon njeriu prej Zotit. Kalimi i kohës, humbja e kohës e ndon njeriu prej Zotit. Kalimi i kohës në gjëra të kota e fut njerin në gaflet, e largon njerin prej dhikrit, e largon njerin prej ibadeteve. E që është më e rëndësishme a e ullë imanin e njëriut, pra ndaj duhet kemi shumë kujdes që të kufizojmë dhe të limitojmë kohën e përdorimit të këtyre rrjeteve sociale. Këto nuk e thejmë vetëm ne si besimtar, këto e thejmë edhe hulumtu sociolog e psikolog të ndryshëm, që duhet limitohet koha përdorimit të rrjeteve sociale për shkak të ndikimeve negative që i ka në shëndetin mendor dhe emocional të njëriut. Tjetër që duhet kemi kujdes,
ne si besimtar gjatë përdorimit të këtyre rrjeteve sociale është që t'ju shmangemi sa më shumë përmbajtjeve të kota, degeneruese e të devijuara që na servohen gjatë përdorimit të këtyre rrjeteve, që e dim që këto janë të mbushura me përmbajtje të tilla. Të mos harojmë se kemi dhënë llogari për gjithçka që shohim, për gjithçka që përkrahim, për çdo gjë që bëjmë në këto rrjete sociale, qoftë një klikim, qoftë një like, qoftë një shpërndarje e përmbajtjeve të kota. Prandaj duhet kemi shumë kujdes në këtë aspekt. Të mos harrojmë se njeriu sado që mendon që nuk ndikohet nga përmbajtje të ndryshme, njeriu mendja e njeriu gjithçysh e propunon çato që e ka po. Mendja e njeriu është sikur na qysh hajm ushqim, nëse e han një ushqim caktuar, pa dyshim që ai ushqim mas ngrënjes ka me pas efektin e vet në organizëm. Edhe mendja e njeriu nëse shën një përmbajtje caktuar, gjithçysh ajo përmbajtje ka me pas një ndikim të vet në mendjen tonë, në zemrën tonë, e që nëse ne ekspozohemi vazhdimisht ndaj këtyre përmbajtjeve me kalimin e kohës, kemi me fillu me mendu ndryshe, kemi me fillu me undiku prej atyne, e që i shohim edhe shumë muslimane që janë ndiku prej përmbajtjeve të ndryshme në rrjetet sociale, prej fenomeneve të ndryshme, prej kampanjave të ndryshme. Prandaj duhet munduemi shumë që t'ju shmangemi gjërave të kota. Allahu Xhaleshanhu ka thënë në Kur'an, "Walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun." Ata të cilët i shmangen punëve dhe fjalëve të kota. Do të thonë prej cilësisë të besimtarit është t'i shmanget punëve dhe fjalëve të kota, e që dikun një përqindje e madhe e përmbajtjeve që i shohim në rrjetet sociale janë përmbajtje të kota. Kuptohet kjo varet edhe nga mënyra se si ne e përdorim. E dim që ne si përdorues të rrjeteve sociale, sa më shumë që shikojmë përmbajtje të një lloji, na shfaqen më shumë përmbajtje të atij lloji. Kështu që nëse ne shikojmë përmbajtje të kota, neve na shfaqen vazhdimisht përmbajtje të çati lloji. Prandaj duhet mundohemi që të shikojmë sa më shumë përmbajtje që kanë rëndësinë islam, që e përqojnë mesazhe të mira, që na tregojnë edhe për jetën si me jetun islam, ligjërata të ndryshme dhe vazhdimisht neve na shfaqen ato ligjërata në gjatë përdorimit të rrjeteve sociale dhe duhet jemi edhe një ata që i shpërndajmë që në mënyrë që edhe njerëzit t'i shohin ato dhe të përfitojnë prej këtyre dobive. Kjo është mënyra më e mirë se si mund të ruhemi dhe të kemi kujdes ne gjatë përdorimit të rrjeteve sociale. Përndryshe është një mori e temave që e pikave që duhet kemi kujdes gjatë përdorimit të rrjeteve sociale. Një prej tyre është edhe syefaqësia, që e dim që mundësia gjatë përdorimit të rrjeteve sociale të paraqitesh si dikush që nuk je shumë më e madhe sesa gjatë jetës reale. Prandaj ne si musliman duhet kemi kujdes që syefaqësia gjatë përdorimit të rrjeteve sociale është e njëjtë me syefaqësinë e njeriu në jetën reale. Edhe gjitha çështjet e tjera, gjithçka që na bëjmë gjatë këtyre përdorimit të rrjeteve sociale është e barazvleshme me ato që e bëjmë në jetën reale. Edhe nëse përkrojmë dikën që nuk duhet me u përkro, edhe nëse i shtojmë klikimit diku që nuk duhet me i shtu, ose nuk e bëjmë të kundërta, nëse diku që duhet me jap përkroje, nëse diçka që duhet me shpëndo dhe kemi mundësi me bëu nuk e bëjmë, kemi me jap llogari para Allahu Xhaleshanhu, të bëhemi ne ata që ne i shfrytëzojmë rrjetet sociale, jo ato të na shfrytëzojnë neve. E që e shohim që në shumicën e rasteve njerëzit kanë rrë prej e këtyne zhvillimeve teknologjike, e këtyne rrjeteve sociale, sa që duke si kur nuk i shfrytëzojmë ne ato na shfrytëzojnë neve. Të bëhemi ne ata që ndikojmë të mirë në shoqëri për mes tyne rrjeteve sociale e jo ata që ne ndikohemi për mes tyre. Allah na mundësof që të balafaqohemi me këtë sfidë në njërën matë mirë të moshme ne si musliman, mirë po kjo kuptohet që vjen si pasoje vetëdijësimit dhe trajtimit mirë fillë këtyre temave. Gjithsesi që muaj në të cilën jemi, muaj Ramazanit, duhet të jetë një mundësi e mirë që na me u shpërqendru kohën tonë të vlefshme, me shpërqendru në vepra më të mira karshi Zotit tonë. Po cila do ishte këshilla jote për fund, për gjithsi për neve, përgjithsi për njerëzit që përdorin rrjetet sociale, e konkretisht fëmijët, ata të cilët janë më shumë të ndikuar nga kjo pjesë?
Po, e thamë edhe ma herë që një prej qashtjeve kryesore gjatë përdorimit rjeteve sociale është koha që kalojmë në këto rjete, që thash në muajin Ramazanit koha është shumë fish më me vlerë për neve si besimtar. Prandaj, gjatë muajit Ramazanit duhet kemi shumë kujdes. E dim që gjatë muajit Ramazanit si shpërblimet janë shumë fish më të mëdhaja, po edhe e nda haramet nëse bua ndërimi për to ka me qenë shumë fish maj madhë përshka këse është një kohë që ne duhet me shfrydzu. Nëse ne shfrydzojmë rrjetet sociale veç për kalim të kohës edhe për angazhim me gjërat kota gjatë muajit Ramazanit është me të vërtet një humbje shumë e madhe për neve. Duhet mundohemi që gjatë muajit Ramazanit të shmangu sa ma shumë përdorimi të rrjeteve sociale përshka dhe qofta, ja? Përshka këse muaj Ramazanit është muaj i badeteve, është muaj i adhurimeve, është muaj i agjerimit, është muaj i Kur'anit edhe duhet mundohemi që sa më shumë të arrijmë dhe të përfitojmë nga ky muaj. Prandaj gjatë muajit Ramazanit është mirë që të mundohemi që sa më pak të përdorim rrjetet sociale, masi nëse është e munduj, mundur edhe ti mbyllim për një kohë të caktuar. E dim se muaji i Ramazanit është përveç që është muaj i ibadeteve, është muaj i fitimit të shprehive të mira, të cilat duhet na përcjellin edhe pas Ramazanit. Prandaj të bëhet Ramazani një mundësi e mirë që ne të fitojmë një shprehi të përdorimit të rregullt të rrjeteve sociale, do më thonë të përdorim mënyrë të limitume, të bëhet shprehi që ne të largohemi pak prej këtyne rrjeteve sociale, është fjala në përdorimin e tyne për gjërat kota, jo për marrjen e dijes ose për shpërndarjen e saj. Ju faleminderit të nderuar. Faleminderit juve. Miq të dashur, emisioni ton po i vije fundi, deri në takimin e radhës, mirëmbetje, selam alejkum.